prallat më të bukurat të gjithë botës. Do të vinë për voglushët e tring-tring, të treguara nga figurat më të dashurat e ekranit. Na ishte një herë një vajzë vogël me emrin Lura. Na ishte një herë një perandor. Na ishte një herë një vajzë e bukur. Na ishte një herë plaku me plakën. Na ishte se ç'na ishte. Për t'i uruar një gjumë të ëmbël, çdo mbrëmje, në tring-tring, na ishte një herë.